Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pranon se nuk mund të futet në Kosovë. Sa i përket shkuarjes time në Mitrovicë, nëse do të më lejonin, do të shkoja që nesër, dhe jo vetëm atje, por edhe në të gjitha vend banime dhe fshatra tona në Kosovë dhe Metohi. Nuk është çështje zgjedhjesime, por e vendimeve të tyre, theksoi Vučić gjatë një eventi në Serbi. Ai pretendon se institucionet të rëndësishme paralele të Serbisë po funksionojnë ende në veri të Kosovës. Presidenti serb sqaroi në distancë dhe shqetësimet e Rusisë për avionët e luftës, nuk do t'ja jepi askujt në botë migët serb, deklaroi Vučić. Komenti i tij erdhi pas raportimeve se Serbia mund t'ja jap këto avion lufte Francës, shteti i cili do t'ja dërgonte më pas Ukrainës. Në këmbim, Serbia do të përfitonte 12 avionët të Rafale të shumë kërkuar. Ai që thotë se do të falim MiG-29-at jo vetëm që gënjen, por edhe nuk është normal, përfundon presidenti serb.